Në Ukrainë, lufta nuk ndalet as për Krishtlindje. Trupat e Kievit mbrapsën dje disa sulme ruse në vende të ndryshme në rajonin e Kharkiv, në Lugansk dhe në rajonin Donetsk. Njoftimi u bë nga shtabi i përgjithshëm i forcave të armatosura të Ukrainës, duke raportuar gjithashtu se ushtria ruse ka lëshuar 90 raketa, duke shkaktuar viktima civile dhe duke prekur infrastrukturën. Përmes një mesazhi urimi, presidenti Zelenski u shpreh: "Ne nuk presim për ndonjë mrekulli në këto Krishtlindje. Mrekullit do t'i krijojmë vetë." Duke vënë gjithashtu në dukje se këtë vit të gjitha festat kanë një shije të hidhur për ukrainasit për shkak të luftës. "Në këto festa ne takohemi në rrethana të vështira, po e kalojmë Krishtlindjet në robëri, por ne betohemi se do t'u kthejmë lirinë të gjithë fëmijëve, burrave dhe grave ukrainase", përfundoi lideri Ukrainas.